jo, nuk sepse është ti, ti nuk po, nuk, është po nuk dënove vendimet e gabuara dhe të poshtra të gjykatave, që kuptim ka të kërkosh dalje nësa i berishës? Me faktin që s'keni ide politike, me faktin që nuk prodhoni një vizion se si duhet fituar betejën me Ramën, e doni Berishën viktimizuar. Jo, mërë, e dojmë Berishën e lirë, pikë. Berishën të viktimizuar ta ka bërë regjimi Rama. Baton, jo, baton, është dhe kështë e dalë nga reforma. Po gjam, 27 prill ora 10 e hapim konventën kombëtare në Pallatin e Kongreseve me këngën Për ty atë dhe, me djalin e mentor Xhemalit dhe e mbyllim në mbrëmje tek rruga e shpresës me këngën Moj Sërbi, murin të aprisha, se më thonë Sali Berisha. Meta do të bashkohet, do solidarizohet, do protestoja, do manifestoj, nuk e di, për para shpisë Sali Berishës me datë 27. Pra bashkohet dhe partia Liris. E do, i kam pas dy momente. Shpërtimin e Metës e ke parë, besoj. Me misin e familjes Meta. Po. Dhe nuk e më hoj që i kam pas shumë miqë. Dy gjëra, kanë qenë shumë kunder që Monika të hynte në politik atëherë kur Ilir Meta imponoi. Parasyse... Po Monika në politik ka qenë para Metës? Jo, e imponoi si pjesë të saj, si njeri dytë etjera. Po. Dhe jam shumë kunder me atë që po bën Ilir Meta sot. Jam shumë kunder për arsyse trajtimi i Monikës në këtë mënyrë, qëfarë për i bona Ilir Meta, ja kom thonë edhe në tavolin, po ja thonë edhe publikisht, është krejtësisht gabim. Në këtë rasjëm me Moniken, unë nuk besoj që Monika është një politikanë e jashtëzakonshme, por po thëmë atë që duhet. Që? Nuk duhet të vijë deri në këtë pikë liri, që ta trajtoj... Se po galojmë degë në degë. Të trajtoj pjesën e familjes se ti ashtu si që bënë në publik. Iliris duhet trajtoj Monikën. Jo, me Monikën nuk jam me Ilirin. Si, jem me Monikën nuk jam me Ilirin. Me Monikën jam. Por qëfar pëndodh me Metën njerë, se shive, do të solidarizohet me Berishën, thot? E para punës nuk du të komentoj politikisht Ilir Metën. Ta është për asyse është në gërhamën e fundit o të jetës e ti politike. Gërhamën e fundit të jetës ti politike? Po, për shumë arsye. Edhe... Aje që po dutë, aje që dutë thamë. Rilindje, rinisje, po, e di, e një ma mirë se kush do tjetër i lirë. Po. E një edhe kur karikot shumë, edhe kur bërtet shumë, edhe kur bërtet politikisht dhe kur është, kur e ka bërtimin matë madhe që është i pafuqishëm. I një të gjitha detajet e i lirit. Ajo që më pompengon është raporti njerëzor me Monikën. Dhe këtë nuk ja pranoj. Nuk ja pranoj pikë. Raportin njerëzor me Monikën? Po, nuk ja pranoj. Ne duhet ndrojmë temën tani, se duhet temë tjetër fare. Po jo, nuk ja pranoj. Nuk ja pranoj që dikush, publikisht me njeriun që ka jetua gjatë, ta denonsoj publikisht ashtu. Dhe nuk ja pranoj këtë gjuhë, kanë mund... Këtë të komend për këtë? A dhe reqin se konë titullin, sa të barojmë këtë temë, se u... Jo, se e kam titullin atje, përse sulmoj raj që vërë italiane, iqin se konë titullin dhe vendose prapë sa të mërim, po. Dhe nuk e pranoj këtë gjuhë, nuk e pranoj këtë mënyrë të të bërit politikë, nuk e pranoj pjesën njërzore në raport me Monikën, dhe të ke fundit, gjërat të cilat i kam private, mund t'i zgjedhin në shpi. Nuk janë të fundit që i zgjedhin këto gjëra privatisht, nuk janë njerës të fundit që mos pajtimet t'i zgjedhin privatisht, dhe ata të ke fundit janë burre grua dhe kanë tre fëmijë. Dhe për plasja tyle publike... Ne nuk po flasim për një qift, po flasim edhe për një qift. Po flasim edhe për një qift. Po flasim edhe për një qift. Ta merë anën e spakut me deklaratat publike. Po. Pa marë parasysh a ka faj Monika apo jo. Dhe deklaron... Se ka marë anën e spakut? Parasysh e ka deklaruar publikisht... Meta ka marë anën e spakut? Po. Parasysh e ka deklaruar publikisht... Meta po e bënd spakun cop? E ka për bënd spakun cop për... arsynë e politike. Por, kur është pytë për Monikën dhe tjerët, ka thonë që ata janë mjaftushëm të rritur dhe unë nuk jam këtu që të falë ose të mbroj gabimet tjerëve. Dhe, nuk flitet për gruasht. Ti është pikë, unë jam konservativ të kjo pikë, jam njeri i cili nuk e pëlqej Monikën politikisht, për faktin se është për mënyrën se si e bën politikën, por në këtë rast jo me Monikën, pikë. Po, tani?
Ruaj pak pa titull sa të mbyllet kjo se uap si Batoni po. Pas ka ndarë mundin të bëj vetëm diversione sonte. Po. Edhe në këtë rastin e diversion më vjen keq, më vjen keq. Meta, Batoni pretendon që një jetë të dy shumë mirë ka njëjë. Nuk i njeh Ilirin edhe Monikën sa një unë. Diversion. Unë kam jetuar me ta. Unë e analizoj kështu Ilir Metën. Ai la në 2017-ën një parti me 20 deputet, u kthye mbas 5 vitesh nga presidenca dhe gjeti një parti të dërmuar. Për arsye që i dimi ikën nga parlamenti etj etj, mos e zgjatim. Dhe leadershipi në këto 5 vite që ka qenë Monika, leadershipi i asaj partie, për vendimet e gabuar që ka marrë, e ka sjellë partinë në këtë gjendje. Tani Ilir Meta, vendimet e gabuara i ka marrë leadershipi apo i ka marrë bashkë me Metën? Meta ka thënë kam qenë kundra ndjekjes së mandateve dhe mos hyrjes në zgjedhjet lokale. Mirë? Jo, për zgjedhjet lokale tani, po, sepse zgjedhjet lokale ata u dhënë. Meta e sheh me shqetësim. Na kemi jetuar këtu Meta, dhe më kujtesin e kem. Artar. Meta, po, le ta marrë pesë fjalën. Jo, po, duhet të jemi sinqert, po thotë. Je vetëm diversiv, po lartësh. Meta, duke parë me shqetësim këtë rënje të kësaj force politike, don ta ngrejë atë me patjetër. Dhe për ta ngritur atë partinë, ai thot gjithë tjerëve, kur nuk pyes për Monikën, ju tjerëve s'ju kam asgjë. Këtë parti do ta bëj dhe do ta ringrej duke si thua ndrequr gabimet e bëra, duke i dhënë një energji të re dhe duke thënë që po jam energi. Gati të bëj sakrificat më të mëdha për ta ribër. Po jep një lloj energjie. Ky është mesazhi. Po jep një lloj energjie vetëm. Ky është mesazhi i tij. Ka shumë njerëz që quajnë. Ky është mesazhi i tij që është çuditshëm reagimin e tij. Qartësisht i lezueshëm. Tani nga ana tjetër, Monika është vlen sa për pesë burra atje. Por pikërisht nga që Monika vlen shumë dhe sakrifica është e madhe dhe mesazhi është i fortë që jep Ilir Meta me këtë sakrificë. Po thon fizikisht duket mirë Meta. Ky është leximi politik dhe jo diversi. Si mundesh, jo prit, si mundesh ta bësh një lexim politik kaq ftoft, kaq pa shpirt. Po natyrisht, ky është kaq pa shpirt. Po kjo është analiza. Cila analizë? Kjo është analizë, po lëre. Cila analizë? Po lëre. Çfarë ta ekskomunikosh një marrëdhënie? Diversioni yt është. Po s'ka lidhje me diversion. Shumë më i pa shpirt. Por no? Tani ti e dashke gruan e Ilir Metës më shumë se Ilir Meta. Ti po lëre të shndër. Po nuk shkon kjo. Nuk thash. Po ti po di ka keq ti për Monikën. Unë nuk shkon, është thjesht diversion i nivelit më të lezueshëm. Çdo më thon diversion në nivelit më të lezuar. S'ka më futet tash. Nga që Meta po merr pik, bëhet me Monikën, thjesht mos i njohë Metës. Nuk ka lidhje me pikas me politikën. Me mos i njohë Metës me meritat e tij. Foli në raportin individual, familjar, po ka individual, individual dhe politik. Në analizën politike tash e kat. Si në analizën politike? Po jemi këtu për Po si në analizën, nuk flasësh këtu. Po pse më raporti individuale do diskutojmë ne tash kë opinioni Fevzës. Po më dëgjove ti. Po sa raporti individual kemi ne me një? Gjërat janë individuale. Analiza është e fortë kur është e ftohtë. Me familje, nuk kryen me analiza është e fortë kur është e ftohtë. Na ikën 20 minuta me këtë çështje, jo, mendoj që është çështja më serioze publike në jetën politike për gati për një kohë të gjatë. Hajde atëherë rrim. Dgjoj, jo, vendose më serioze, më serioze. Nëse duhet bëhet temë, kjo duhet temë veçantë, por më që e shtyja të bashkisë për javën tjetër. Mbetemi këtu. Por po e shtyja të temës. Po jo se ajo është ditore edhe është interesante, por ajo që duhet të them. Nuk ka asnjë gjë. Moralisht, më dalim këtë temë. Më çndrushme dhe më interesante se sa raporti i një lideri Karshi një po lideri themi, me kë? Lideri me ish lideren, lideri me ish lideren dhe burri me gruan. Po. Dhe si është e mundur që këto gjëra nuk i ndajnë? Po don, nuk kam mbushur një betejë politike. Burr grua ti bëhesh me gratë gjithmonë. Kështu prandaj e bër me Monikën. Jo, un me thon drejtën po. Për dallim prej gjithë këtyre. Po. Unë kur kam bë betejën me Ilirin, që nuk i duhet Monika në politikë për arsye se është keq kuptim, është konflikt interesi, si doni, dhe sa do i mirë që t'jesh, ti do kesh probleme serioze rrugës. Po. Dhe ky ka qenë qëndrimi im, që dhe ata tjerët e kanë bindë që Monika do t'jetë kryetare, jo une. Une kam qenë kundër edhe atëherë. Por tash, nuk guxon çështjet familjare ku janë tre fëmijë të bëhet betej politike publike. I lëndon të tjerët. Nëse ke ftohtësi ti atë shumë, ja pra, sa ta bësh, unë nuk e kam atë, vjen keq. Për fëmijët e Metës, më shumë se Metës për fëmijët e tij.
çash këtë. Unë po them, është shkitje kjo. Ka të drejtën e tij dhe të keq ardhjes vetë analizës. Dakor, dakor. S'mund ta paraqyjë. S'mund ta hajë politike. Nëse unë shikoj me ftohtësinë time, ai thjesht një analizë njerëzore. Ai thjesht ti po bën analizë politike. Ai e tha shumë qartë. Kjo është analiza e vrasësit, nuk është vrasi politik. Dublimi i leadershipit e dëmton partinë. Nuk mund të jetë rregullohet ndryshe. Nuk mund të se krijojnë këtë kuptime. Dallë shembullin se si gjithë kishin kujtuar që Bonika kishte folur me Ilirin për lënien a mendon që diku e mandatet nga të gjithë. Jo. Ndërkohë që s'kishte folur për mandatin e saj e dinë. A mendon që diku kjo gjë, kjo situatë a mendon që dikush dy polare në parti duhet të mbushmëri ndaj liderit tashëm për faktin se është sill me grua kështu dhe vlen teza jote se nëse e ka bën me gruan do ta bëj me historinë e njerëzimit. Kjo është, kjo është. Liderët që kanë bërë sakrifica të mëdha janë bërë të besueshëm dhe frymëzuar për njerëzit që kanë ndjekur. Cilat janë sakrificat? Po sakrificat që bëmë. Vaton një pyetje me që mbetëm te qytet. Po i mbyll karrierën një eksponenti të rëndësishëm. A ka një a ka dy balanca brenda LSI-s, një balancë Prometës, një prokrematit? Pra kanë aksione të dy brenda partisë? Aksione politike flas. Ajo që duhet të them është Monika ka qenë mbranda dhe me thonë familjes politike ka qenë frymëzuse i Ilirit, dorën zemën. Monika ka qenë frymëzuse. Ajo është një lloj, dhe me thonë, njeriu i cili e ka majtë me ekuilibër, e ka majtë me frymëzim, e ka majtë me gjitha. Dhe nëse ka ndoj njeri që është fliju për karjerin e Ilir Metës, është fliju Monika. Na duhet ta pranojmë. Monika ka qenë kryetare freshe. Prandaj me kuptim sakrifica pra... Prandaj, nuk e pranoj gjuhën. Sakrifica me shumë kuptim. Jo, une... Mesajji bërë shumë i forë. Jo, unë e pranoj që Monika pra, duhet largohet. Agamemnoni duhet largohet. Sakrifikoj të bijen për perëndit që ti vinte era për të shkuar në Trojë. Për letë është edhe ose. Sakrifica për janë mesajet forta. Për cilën kohë janë mesajet forta o bërë të shkuar në Trojë. Për cilën kohë foli. Jo, për cilën kohë foli. Për cilën kohë foli? Për antiketetin. Aha, për antiketetin. Nuk e biti ka pas të drejta dhe liri të njeriu të atër. Dhe të drejta të familjet. Artan, ka shans të rivitalizoj partin Meta? Pa. Sepse është një parti pa. E shpartaluar. Pa. Duket që ka shanse sepse ka rënë goxha poshtë, ndërko që ajo ka treguar në historinë e saj që ka pasur mundësira... Kur ka qenë ma afër pushtetit? Jo në opozitë. Dakord. Por zgjedhjet e 2025-ës janë mbas një viti. Dhe kur afrohen zgjedhjet, vjen shpresa për fitore. Pardon, ka mundësi ta rivitalizoj Meta që të kthehemi te tema kryesore. Shkuan 26 minuta me këtë. Po, nuk e dini ti lider që i ka pas gjitha. Ka qenë president, kryeminist, ministër jashtëm, kryetar kuvendi, i ka pas të gjitha. Do bëhem edhe një herë ta kryeministër. Nuk e di sa e para, sa mund të krijojmë besim? E dyta, rikthimi sa ka motiv politik për të bërë gjëra të reja. E treta, mendoj që gjuha në publik ndaj Monikës do e dëmtoj shumë. Do e dëmtoj? Do e dëmtoj. Unë nuk mendoj që kjo do të kalon na që letë dhe nuk mendoj që ky flijim i Monikës për çështjet më dha politike, si që qunë Artani, do tjetë aqiftoft të publiku dhe kjo munges njërzi lëku, po them kështu, do tjetë krejt në soaza politike dhe nuk do të prek pjesën njërzore. Dhe pa marë parasysh fatin e Monikës...